Dështoi grupi punues për një sit zgjedhore, as sot në prezencën e kreut të kuvendit Trajko Veljanovski. Përvajtësuesit e grupeve parlamentare të katër partive politike dhe nënkryetarët e kuvendit nuk gjetën gjuhë të përbashkët për zgjidhjen e problemit me një sit zgjedhore. Kreu i këtij grupi punues Rafi Saliti tha se tani zgjedhjet duhet të propozoj kuvendi si tërsi, ose institucionet e tjera përgjithse. Aliti edhe njëherë tha se zgjidhja e problemit të vetëm me njësinë e gjashtë nuk garanton evitimin e shkeljes ligjore. Sipas tij, askush nuk mund të garantojë që 30.000 votuesit e larguar nga lista e zgjedhësve nuk do të paraqiten për të fituar të drejtën e votës gjatë inspektimit publik, vetëm disa ditë para zgjedhjeve. Opinioni është i njoftuar se ne kemi pa takime si grup punus, qëndrimet e koordinatorëve apo përfaqësuesve të partive politike janë shumë larg njëri tjetrit dhe unë si koordinator apo si kryetar i atij grupi punues kam kërkuar që të respektohet ligji mbi gjitha. Dhe këtu gjithsesi se pse jemi aq larg me qëndrime është interpretimi i ligjit sa i përket 30.000 votuesve të cilët partit politike Macedone interpretojnë se ata nuk janë ma pjesë e listës zgjedhore, kurse ne mbrojmë të kundërtën se 30.000 votues të cilët u hoqën nga lista përkohësisht, janë pjesë e listës zgjedhore, pasi që ato kanë të drejtën të paraqiten në zgjedhje, kanë të drejtën 15 ditë afat para zgjedhjeve, që përsëri që janë pjesë e listave. Dhe këtu i kemi mos pajtimet apo dallimet mes nesh. Imer Aliu nga Partia Demokratike Shqiptare thekson si janë vërtetuar deklarimet e drejtanishme të kësaj partie. Me dështimin e sotëm të grupit të punës u vërtetua konstatimi i Partisë Demokratike Shqiptare se ky grup pune nuk ka për qëllim zgjidhjen e çështjes së barazimit të vërtetë të numrit të votuesve në përgjithësi zgjedhore, por përkundrazi vetëm sa për të fituar kohë. Edhe këtë herë Bashkimi Demokratik për Integrim nëpërmjet Rafis Halitit, si udhëheqës i grupit të punës, bëri argatlëku ndaj partive maqedonase të cilat gjithsesi nuk dëshirojnë që vota e shqiptarit të ketë të njëjtën peshë si ajo e maqedonasit. Një fakt që doli në sipërfaqe sot është se partitë maqedonase dhanë përkrahje për propozimin e Bashkimit Demokratik për Integrim, që një pjesë e Dibrës të kalojë nga njësia 6 në njësinë 5 zgjedhore, me çka vazhdohet diskriminimi ndaj shqiptarëve dhe dallimi i votave në mes njësisë së 6 dhe njësisë 3 dhe 4 nga 30.000 votues bëhet 25.000 dhe asgjë thelpsore nuk ndryshon. Ne si Parti Demokratike Shqiptare nuk e kemi ndërmend të japim pëlqimin për këtë propozim të Bashkimit Demokratik për Integrim, pasi është pastër në dëm të shqiptarëve, deklaroi Imer Aliu, deputeti i Partisë Demokratike Shqiptare. Shkelja ligjore aktualisht përbën numri i lartë i votuesve vetëm në njësinë e 6 zgjedhore, kurse njësia e 3 dhe 4 me numrin e ulët të votuesve janë shumë afër shkeljes së kufirit të lejuar me ligj.